Mos më emëro mua. Jo, fare. Gjërat që Ja, s'më dobëzon ty. Ju seriozisht e Ti vendosësh në rolin e me të dobët automatikisht. Në qoftë se më thua mua, ua, ti po merresh me 28 vjeçar, pse çka ke ti? Se çka ke ti? Çka ke ti mos mu marr? Po kush merret me ty një herë? Uj, pa. U dha çfarë thoshë? Qyqyr që më zgjoi Nikol, them se isha tu vdek për gjumë. Juela thonë kështu që po ta imitoj theksin dhe sa po e Po, sa po e bëre. Kujdes gishta, ti gishta kujdes. Sa po e bëre me Nikolin, sa po e bëre. Vajzë e dashur, si avokate që do të tregosh të imitoj shumë djalë avokate. Në rregull, ti avokatën mbrojtëse e dështume mos e bëj. Mos e bëj, unë imitoj gjitha dialektet. Gjitha dialektet, nuk e imitoj për keq. Nuk e imitoj për keq. Hajde Brikena, Brikena, Boli, të lutem ki kujdes me gishtat dhe publiku shqiptar falemi, pa merak. Nuk e di Duhet ta çfarë pyes bën. Rogertin, am le me fol me ty. Për momentin nuk mund të flas. Bravo, shko pyete. Pa konsensin e Rogertit. Shko pyete, shko pyete a mund flasësh me mua. Është një pasazh që duhet të bësh, absolutisht për me ardhë te unë, tani e tutje. Mos, lutem ki kujdes mos ja cek bolin. S'ma cek bolin. Si ka mundësi e disa Imagjino je za je za me këtë koftë. Ua, ti. Si ka që qenë. Po sepse Brikena mendon që është e vetmja femër në shtëpi. Dhe në qoftë se zihesh me Brikenën, mendon që je zënë me të gjitha, ndërkohë që është Brikena ajo që sulmon çdo femër këtu. Shyqyr që i doli në pa dhe po mbron tash këto të reja që gjoja të bëj rolin se te këto të vjetrat i ka dalë ajo Normal. fytyra. Nuk është se ja blen kush, a kupton. Te këto të rejat po mundohet ti ashtu ti rekrutoj e ti bëj. Ti bëj atë rolin Pa të e më del fytyra se kam fytyrë, po ti s'ke fytyrë fare. Këtë që kam, paktën e kam vërtet. Jo si puna jote që ke ardhur me mashtrime, vazhdon mashtron. Vazhdo. Sa bukur. Po ato që të njohin, Mendimet e domethënë tua nuk janë e di. tuat. Ato që të njohin nuk e di domethënë. Ti nuk je nga ato, kështu që rri mirë. A, Nuk se ke jo, problem. jo, unë një femër si puna jote Ti nuk tu je nga larg ato. jetës time. Qa ka një femër si puna ime? Çka ka një femër si puna ime? E çka ka një femër si puna ime? Njerëz që mashtrojnë veten, njerëz që jetojnë me në gënjeshtrën e vet. Kur ti të jesh reale, të kam thënë dili publikut përpara. Jo të heqësh mikrofonin, çash Çka pa ka një mikrofon. femër si puna bësh ime? edhe- Nuk më pëlqen. Çka ka një femër si puna ime? Sepse je fake, sepse ti jeton për të rregullu imazhin, për të rregullu gjërat që të kanë sulmuar deri tani. Dhe ti, për aq kohë sa je kaq fake, nuk je një femër e grupit tim. Femrat e grupit tim e Përgjigje pranojnë pyetjes veten çka si ka një Ja, po femër të si them puna të ime, një femër si Je puna ime, fake. çka Ti ja ka? merr vesh, po të përgjigjet, je fake dhe ti mashtruese. Ti mashtron. Çka ka dallim me ty? Çka ka dallim me ty? Mashtron, mashtron, mashtron gjithkohë, Ja, po të them, mashtron. po të them. Mashtron. Ti ke mashtru për çdo gjë këtu brenda dhe ti mashtron je nga ato njerëz që mashtron dhe jashtë. Po ti Kupton? mu nuk më jep për me dita mashtroj. Po ja nuk më terti jep. Mateo ta tha. Po nuk më jep Ti ti që mu. nuk ishe pas kur lidhje. Atëherë Po, ti lidhje me tjetri tha, Mateon s'kam Unë e kam pas. pus herën e parë. Lidhje Moj, me ti Mateon ndoshta- s'kam pas. Se di çfarë kupton publiku, ti ndoshta thu që unë nuk kam pas lidhje, po ndërkohë mund ketë pas flirte, mund ketë pas one night stand, e kupton? A do të më ma mbaj qirin të unë jetë me kështu që ka Po, pas që ti s'kam s'po ja pas? ma vetë sa ta maj unë? Në qoftë se do.